Kam drejtu flokët, bëra pak me kap shpejt, sepse jam vonë, që vëron ka më për vonë. Këtë çantën, atletet, ja ka losja, e famshme. Bravo. Let's go. Edhe është napo zotë më, bismillah. Bismillah. Ok, autobusi po vjen besoj. Të thot 4:25, kështu që është ora 4:23 tani. Presim autobusin sepse besoj duhet të vi. Nga ana tjetër sapo iku. Edhe unë duhet të nxitoj sepse kam vetëm 10 minuta për të kap tramin më saktë. Edhe për ndryshe do ja fus në këmbë edhe është 10 minuta. E qofse nuk nxitoj, do humbas tramin dhe nuk I dihet fatit. Qofse ka tram tjetër apo sepse gjithë shpresat e mia janë tek ky trami. Ok, si shpejt besoj me kapi është ok. Ok, autobusi po vjen besoj. Të thot 4:25, kështu që është ora 4:23 tani. Presim autobusin sepse besoj duhet të. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Dhe tani jemi tek stacioni I Frankfurtit, stacioni kryesor. Dhe është kaq I madh, ka goxha platforma dhe pjesa e tavanit lart është super e lartë. Kur jetonim në Worms, vija shpesh për punën këtu, po kohë, sepse tani lëvizim më shumë makinë, më mungoi kjo pjesa dhe ja. Ndalesa. T'ja tregoj pak. Tani doa të marrë diçka që të ha dhe do presim të platforma 11. Treni jon I cek, me thënë treni shpejt, është në 5:58, me thënë 9:06. Duhet me thënë 5:58 sepse këto nuk presim fare. Edhe në qoftë se punojmë det, ne nuk duhet vënojmë. Zakonisht kur punoja këtu, qëndroja në fund sepse njerëzit kanë qef kur vinë, të ndalojnë direkt në fillim edhe treni mbushet plot, kështu që gjithmonë rria në fund. Se të kisha hapësirë, kisha rehat, nuk kishte shumë gjuhë, sepse edhe vija e lodhe nga puna, edhe nuk doja gjuhën fare. Dhe ulesha tek këta stolat këtu, që normalisht që thash duke qenë se s'ka njerëz, janë të thuj se bosh. Dhe ulem edhe këtu edhe do ham brecel. Kjo është tipik në Gjermani, por këtu e bëjmë të mirë sepse I fusin edhe gjallë. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Thank you for being our guest today, take care, goodbye. Good day. Wake up, today's gonna be a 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 good day. Wake up. Dhe ja kom bërritëm në stacionin e Berlinit, o zotë është shumë emocion. Shtëra ime e parë, pas 4 orësh udhëtim. Dhe ja ku jemi tek stacioni I Berlinit, stacioni kryesor. Unë nuk është se ju prezentova, nuk bëra një prezentim, po mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Ernisa Shkurtero, edhe ky është ditari im virtual. Sot jemi në Berlin sepse do bëj rinovimin e pasaportës shqiptare, që mos ka do në janar të vitit tjetër. Kështu që kemi lënë takimin edhe shohim të shkojmë ke ambasadat e konsullata shqiptare. Dhe më në fund pas 4 orësh ja ku mbërritëm. Dhe është një emocion shumë I madh sepse edhe pse kam 7 vite këtu, nuk kam ardhur akoma në qytetin e Gjermanisë. Dhe të shkojmë së bashku dhe ta shijem ditën.
e dia ka të tjerë si unë dhe ju që e shihni këtë video, por unë nga 2 minuta që ishte larg, e kam kthy në 6 minuta, sepse unë jam shumë e mirë për të lexuar Google Maps, për të lexuar hartën. Kështu që do marrim ndonjë ktesë edhe të gjejmë rrugën e duhur. Dhe më në fund arritëm ja ku është ambasada e Republikës së Shqipërisë. Kati 6. Kati 5, kati 6. Ikim. Kjo duhet jetë hyrja. Të shkojmë. E duhet këtë patjetër ascensor. Shpresojmë, po. Sepse kati 5, kati 6. Dhe ja ku erdhëm në fund arritëm. Publikova një Albania, të mora konfirmimin me email, të vja sqaroj më vonë se si e bëre. Shumë procedurë e gjatë, kështu që do ju tregoj kur të ulem diku. Atëherë jam ke stacioni Untër të Linden. Këtu duhet jenë shumë monumente interesante. Ja dhe monumenti. Edhe me detaje super interesante. Ka shi bukur, shumë gjëra të bukura për të parë. Ky peizazh këtu është shumë relaksues. Kot nuk quhet kryeqyteti i Gjermanisë. Është një mrekulli. Mbrapa muzeut historik të Gjermanisë, kemi këtu të gjithë pjesën historike. Ja ku është dhe domi. Mbrapa domit është kanali i famshëm gjerman. Është madhështor. Një mrekulli. Kjo pjesa këtu më kujton shumë Pizën. Nëse ndonjë nga ju ka qenë në Pizat e Italisë, edhe ata kanë pak a shumë një pjesë, si punë lëndine të vogël që mund të relaksohesh. Tani këtu është plot me njerëz, por mua nuk më interesoj shumë tani sepse ja brava është domi. Tani më duhet të ikim në stacion sepse jam vonë, kam fliks trenin në 3:30, kështu që jam super vonë, por inshallah e kap, më duhet të ndëtoj patjetër. Jemi në tren. Bye!
erdha tek stacioni i shtëpisë. Është gati edhe të bie shi. Ndalova edhe tek DM-ja që të marr pak ujë sepse nuk kishte mbaruar ujë. Edhe tani jam rrugës për në shtëpi. Drejt 10 minuta. Mos harroni, mund t'i bashkojni edhe editarit tim virtual duke i bërë një subscribe. Isha shumë e lumtur që kisha pjesë të përditshmërisë time. Dhe një gjë tjetër mos harroj. Kjo video besoj do ketë edhe një pjesë të dytë. Në këtë mënyrë do të mund t'ja shpjegoj edhe procedurën që unë ndoqa për të bërë rinovimin e pasaportës. Normalisht video do të jetë shumë shpejt sepse është pjesa e dytë e kësaj. Shihemi së shpejti në faqen tjetër të editarit. Bye!